Të mësot në shkolla çka? Jo ka, po unë s'k... Qysh s'ki ti? Pse s'ki? Nuk deshta me najt. Do të ka ngus najkush a çka? Qëndresën e kam përjashtu prej shkolle. E pse? Qysh more? Për çka me përjashtu? Qysh për çka? S'po kanë çka me thonë ata. Ku me di çka shkrujnë tash. E ti, për çka nuk nejte? Unë u mërzita për Qëndresën. Çka njoh e zezi kum thonë drejtorit. Tani më tha ec edhe ti prej shpije, unë s'deshta me ec edhe qiti jashtë me zor tani. Shere more, ti u ka trimnu ai far drejtori fort, taksiratin e paska. Unë nuk shkoj në shkollë pa Qëndresën. Ajo vetëm ka marrë mu në shkollë e tash ajo me nejt te shpia. Armiku gjithë ka dasht Me jau ndalu shkollimin motrave tona, çikave tona. Ata e dinë shumë mirë. Kur një komb i ka të shkollume femnat, zhvillohet ma shpejt. Një nonë e shkollume, normal i edukon fëmin ma mirë. Veç nuk kanë me mujtë kurrë me i lonë motrat tona pa shkollë. Për çka jena na këtu? Çdo femën shqiptare ka me u shkollu.